Sot është dita e parë e vitit 2021. Pas një nate festive midis familjarëve kushtëzuar edhe nga rregullat anti-Covid, qyteti ka nisur të zhurmojë sërish. Një zgjim i vonë i bashkuar me dëshirën dhe shpresën që ky vit të jetë më i mirë. Ky është edhe urimi i qytetarëve sot, i lidhur me mbarësinë dhe shëndetin. Urimi im është gëzuar gjithë shqiptarëve. Zoti i pështoft ka kjo epidemi që ka dalë. Udhash Zoti shnet e jetë. Kaq. Për punë tjera për gjimë prej lajtë. Urimi im o shishallë, o Zot, i rujtë Zotit gjithë, i mësë pashin keqë jetë gjithë, gjithë, e në shalë të kalojnë të vitë më mirë. Zhuar qofshë edhe ju, matë ditë matë mira, edhe politikanët i venë gjishtin kokës, shive zbohët bota, nuk bohët bërë gjithmonë, të shikojnë njëri unë, të mangë kemi drejtët barabarta, e të vejnë me në kësaj gjoje që të jenë njerëzit më tamull, më të mirë, më ashtu se një jetë kemi. Ikën njerëzit shumë të rinjë, shumë të shtu akne, prandaj jeta është e shtrenjtë. Kapitali maj që murë është njeriu, mirë për në kohët në sot me është këthë, ajo bota materiale, nuk është bota materiale, është njeriu, njeriu me dashuri, me gjithë. Ardi marë dhe më shkruf mund e tjera. Gëzuar dhe jo. Gëzuar shofit i mbarë i pa që më lënë mrapa të tjera. Në Durrës, ky fund vit është festuar në familje, dërsa ditët e para të 2021-shit do të shoqërohen me shkëmbime, urimesh dhe vizitash të njëri tjetri, duke respektuar traditën.